është e pamundur nëse ke konsistencë dhe ke durim. Çdo gjë, nëse ti çdo ditë i dedikosh 1 orë, 2 orë një gjë që ti do, e mëson apo lexon apo nuk e di çfarëdo që të jetë, nuk ka asnjë mundësi, domethënë pse jo ti mos ta hapësh atë kompani apo ta arrish atë ëndër. Back in Boeing. Për të shkuar në New Hampshire, për të shkuar tek shqiptarët tanë, të cilët i gjejmë aty dhe kemi një vajzë si të ftuarën e parë të ditës së sotme. Ai quhet Marsilda, me një mbiemër i cili padyshim nuk është shqiptar, por shqiptohet Bjauçak. Dhe uroj ta kem thënë mirë dhe do e pyesim dhe live. Ka një 10 vjet që e thon në SBA dhe ka shkuar në SBA për hir të dashurisë. E mirë, botës. Mbaruar fakultetin e filologjisë këtu në Tiranë, por nuk e ka lënë gjën me kaq, duke marrë diplomën nga Universiteti i Connecticut, mos gaboj, për biznes dhe marketing. E tashmë me vite eksperiencë në shitje dhe marketing me korporatën e saj, me ëndrrën e saj, me agjencinë e saj tashmë të realizuar të marketingut, me këshilla, sa duket, me ekspertizën e saj në supermarkete ndryshme shqiptare dhe Kosovë, të cilat duan të penetrojnë dhe të rriten në tregun amerikan. Kështu që kemi pra marrëdhënie, kemi hyrje dalje. Jemi tanët. Marsilda, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mbiemrin si e thash gabim apo jo? E the super. Edhe këtë mënyrë që e thondat. Mbiemri është polak, sepse burri kam polak amerikan, kështu që është Bjauçak, po e ke thënë perfekt. Okej. Super. Po ç'është kjo histori e një shqiptare që jeton në Shqipëri, që takon një polak e pastaj ikën në Amerikë? Ç'është kjo? Nga doli kjo? Është shumë interesant, histori interesante, është tamam si nëpër filma, edhe unë ndonjëherë kur e mendoj nuk e besoj. Por unë dhe burri jemi takuar fare rastësisht në online, dhe ai dinte të më njifte ca shqiptarë në Amerikë dhe thjesht ishte duke kështu vëzhguar madhomendja goca për të mësuar shqip. Unë atë kohë bëja dhe përkthim. Edhe ai përdori këtë si metodë në një farë mënyrë që hey, do vi në Shqipëri, mbas e investoj, më shumë për të qenë mish. Edhe mbas shumë kohësh të qenit mish, doli pasaj hapur që po bie në dashuri me ty dhe ishte vërtet se do unë dija të njëjtin gjë. Dhe vetëm arsye që kam marrë në SBA ka qenë ai, nuk kam ditur nuk kam njohur asnjë këtu, nuk kam familjar, ka qenë vetëm bashkëti. Sa një histori kështu, wow, nuk e besoj dot se si mund ta bëjë njëri këtë sakrificë për dashurinë të shkojnë në një vend, domethënë larg familjes, ka qenë e vështirë. Mbaj mend që prindin atë kohë më thoshin mua, po mos do të marrja ande. Po ne ka të çon. Ideja e shqiptarëve sigurisht. Është po do të marri, po unë nuk pyes dot për këtë çunin, ç'është është thjesht. Nuk pyes edhe babi lart e poshtë. $1 me vete dhe më thanë që në rast se gjërat nuk shkojnë, hipi avionit dhe hajde. Do gjithmonë bëj shaka me burrit e me kam akoma $1,000 që në. Po ç'ishte arritja në New Hampshire pastaj, si destinacioni i parë, ishte vendi i parë që u stabilizuat apo lëvizet në një cik nëpër Amerikë? Kemi jetuar në Connecticut 4 vjet e gjys, sepse burri aty ka lindur në Connecticut. Edhe aty vajta në Universitetin Amerikan për biznes marketing dhe sapo stabilizova njofa shoqëria atje, u bëra pjesë organizatës shqiptare në atë universitet, njerëz të mrekullueshëm që akoma kemi kontakte dhe sot. Dhe burim i hipi në mendje tha nuk e shikoj jetën tonë bashkë këtu, tha që të fillojmë të kemi fëmijë, pse nuk vemi në New Hampshire. Bëm kërkimet tona dhe vërtet ishte një nga shtetet që është afër Connecticut, por është një nga shtetet pak më liberale, jetesë më mirë, shkollat më mirë, për taksat janë më të ulta dhe aty tamam këtu e kemi nisur jetën, tani kam 2 vajza. Kështu që jemi gjithmonë busy në një farë mënyrë shumë të zënë, por që ka qenë një nga vendimet të mira që kemi marrë. Po në Connecticut paska një organizat shqiptarësh në universitet? Po, dhe kjo ishte një nga gjëra që unë kam qenë shumë e fa dhe nuk e prisja, është ASA, Albanian Student Association, dhe unë isha dhe koordinatore marketingut aty.
thonë ishte tamam shqiptar, se universiteti është shumë i madh, më thonë vjen njerëz nga tërë bota në këtë universitet. Është një nga, më duket në vendin e 20 e catë nga universitetet më të mira në Amerikë. Kështu që kam qenë shumë e lumtur që kam pasur në Connecticut edhe kam munduar të vet aty. Por që thjesht ndalin kulturat tona, unë organizoja partit me valle, me gjëra, edhe gjitha fondet prapë i shërbenin për të dhuruar njerëzve në nevojë në Shqipëri. Dhe gjithmonë ishim prapë duke suportuar komunitetin shqiptar edhe pse në Amerikë. Kjo është e rëndësishme. Unë pash një foto të dasmës dhe nuk ri dot pa e pyetur. Ata polakët ose amerikanët që erdhën në dasëm, ju bëri përshtypje dasma shqiptare? Me polakët kemi goxha tradita të ngjashme, por normalisht i bëri përshtypje fakti që në shumë gjëra vallja, jo ato tradita që filloi të hënën edhe dasma ishte të shtunën, se kemi bërë në Shqipëri dasmë. Po kur digje Çamira Beqarit, e dogji me ndajmë që burim tha që kush ajo zjarr fiksja, i thashë, neve këtu nuk kemi nevojë për zjarr fikse. Jo, zjarr fikse tash që gjatë. Qa medi edhe çikra kisipër. Por zhvendosja në New Hampshire, një vend për të cilin jemi kurioz, sepse zakonisht nuk kemi shumë informacione ose të paktën nuk diskutohet. Aq shumë sa diskutohet për New Yorkun, për Washingtonin e për shumë vende të tjera. New Hampshire, një vend i mirë për të jetuar për ty personalisht, si ka qenë përballja për herë të parë me një vend të tillë. Diferencat kulturore, përshtatja në komunitet, e mban mend si ka qenë momenti i parë? E mbaj mend shumë mirë, sepse kur jemi lëvizur këtu, vinu nga Connecticut dhe këtu janë njerëzit më të shoqërueshëm, më familjar. Dhe mbaj mend që në lagjen tonë fillonin që na i bënin me dorë buzëqeshi dhe shqipja burin thashën, i njefti këta? Se po më qeshki, thjesht janë ndryshimi kulturor, por që jemi stabilizuar biles para një viti gjysmë zhvendosëm në një qytet tjetër, akoma dhe më të mirë, sepse ka shkolla më të mira. Frika ime ishte që nuk njohim asnjërin në New Hampshire, ishim larg nga prindërit e burrit, dhe mendoja që s'kishte shqiptar, se duhet ketë shqiptar kudo që deri. Por fati jon ishim në plazh as 3 javë, kur vajtëm në një plazh në një liçen, burri tha zemra, se flet dhe shqip. Ka shqiptar këtu, thashëm po ka kuptove, po ja tha, alo, po flisin dhe telefon. Dhe ashtu u njoh me familje të ndryshme dhe kemi krijuar komunitetin ton. Po dhe New Hampshire ka goxha shqiptar, tani nuk njihemi me të gjithë, por që ka goxha komunitet të madh. Edhe në New Hampshire, e kupton, nuk ka ngelur shqiptarët në cep të botës. Në Arktik i gjen. Por si komunitet jeni të bashkuar, pra, si gjejmë shqiptarët të integruar në komunitetin e New Hampshire? Tashmë çfarë punësh zakonisht bëjnë, e sa të lidhur janë ata me njëri tjetrin. Besoj se për evente, për festa kombëtare, e festa të cilat festohen këtu, besoj bëni bashkë apo jo? Po, bëhemi, më thënë, ka edhe kisha shqiptare që organizojnë këto festat të pavarësisë, por mendoj që eventimentet më të mëdha janë në Massachusetts ose në Boston, sepse Boston nuk është shumë larg New Hampshire, kështu që aty vëm për të bërë ato partit. Por edhe midis nesh targemi ditëlindje partin, blidhemi, kërcejmë, do ketë çik valle në një parti, po patjetër. Që miqtë amerikanë adhurojnë partin tonë sepse ka gjithmonë muzikë, kërcim, ushqim, raki. Ka lezet. E kemi arritur ruajmë atë kulturën shqiptare. Sot ti ke agjensinë tënde të marketingut, Expanse Market në mos gabofsha, një agjenci e cila ndihmon bizneset për të rritur duke përdorur social media, graphic and video design e shumë gjëra të tjera. Por më intereson më shumë të di si arrin dot njeriu që të ndihmojë kompanitë shqiptare dhe kosovare, të cilat përpiqen që të futen në një treg amerikan, i cili besoj unë duhet të jetë pothuajse i panjohur për ne këtej dhe për mënyrën se si ne flasim për vende që biznesi lulzon. Edhe i vështirë besoj të jetë. Po, shumë e vërtet. Unë kam eksperiencë me shitje marketing, por eksperienca ime më e madhe që i bën benefit, si thonë, i vlerëson si përmarrësi shqiptar nëse janë Kosovë, Shqipëri, në Europë në përgjithësi, nuk është se ka rëndësi, është fakti që unë kam qenë brenda një korporate dhe korporata ka qenë si tip reseller të gjithë kompanive të mëdha, Microsoft, Dell, kur unë që nga momenti kur mësoja si shitëse, që bëja relata me kompanitë të mëdha dhe me komplet IT department, me teknologjinë e tyre, çfarë ata kishin nevojë, ne ishim në ndihmë të tyre. Dhe në njëjtën kohë kam qenë në anën e
menaxhimit të produktit, domethënë isha pjesë e asaj, çfarë kërkohej, si duheshin bërë emails, si duheshin edhe thjesht kultura është ndryshe, domethënë si bëhet shitje në Shqipëri, nuk bëhen shitje këtu. Dhe unë bilas nga klientët e mi Sentry, they are a cybersecurity company, bëjnë penetration testing. Dhe një nga mënyra që unë i ndihmoj ata është në mënyrën e strategjisë të shitjes, që të penetronin dhe të rrisen në tregun amerikan. Edhe ata vetë u habitën që kemi bërë gabim gjithë kohë sepse e bënin në një mënyrë që mund të jetë në Europë, por nuk e penetron dot tregun amerikan. Kështu që prandaj bashkë me shërbime të ndryshme që ofrojnë, nëse është video design, show producing, social media, ajo core i kompanisë time ka qenë gjithmonë për të dhënë një farë kontributi te komuniteti shqiptar dhe për të ndihmuar ata që tish me idera, të kenë një farë ide si funksionon tregu amerikan këtu kur i përket teknologjisë, cybersecurity dhe fushave të ndryshme. Marsilda, kjo është ajo puna që ke dashur gjithmonë ta bësh apo se ndonjëherë kur jemi jashtë vendit tonë marrim rrugë të tjera thjesht edhe për të jetuar. Është vërtet ajo gjë që ke dashur gjithmonë ta bësh? Gjithmonë e kam pas ëndër sepse kam pasion marketingu, të hap kompaninë time të marketingu, po si çdo kush ke ato mosbesime në vete ose është shumë e vështirë, nuk di nga t'ja nis. Dhe vërtet kur unë kam hapur kompaninë, ka qenë në nëntorin e kaluar, unë akoma kisha të voglën edhe akoma merrsha me atë gjatë ditës, nuk kisha ndihmë fare në shtëpi. Po, është e vështirë, ke 2 vajza, imagjino. Po, shumë e vështirë, por asnjë nuk është e pamundur nëse ke konsistencë dhe ke durim. Çdo gjë, nëse ti çdo ditë dedikosh 1 orë, 2 orë një gjë që ti do, e mëson apo lexon apo nuk e di çfarë do që të jetë, nuk ka asnjë mundësi, domethënë pse jo ti mos ta hapësh atë kompani apo ta arrish atë ëndër. Ka të bëjë vetëm me konsistencën dhe sa i motivuar je ti për të arritur qëllimet e tua. Po është tregu amerikan mbështetës? Për çfarë? Për hapjet e bizneseve të reja, për iniciativa të tilla, për Të them të drejtën, me sa kam kuptuar dhe sa kam dëgjuar nga klientët e mi në Kosovë dhe Shqipëri, aty është më e thjeshtë se hapësh shteja, sepse është më e lirë, si me benefite këtu vetëm inshurencat, ato taksa mund të pak të hidhura, por mënyra si unë kam munduar të mbijetoj duke qenë startup dhe për të qenë up to speed, si thon, për të munduar të kemi një farë klientele, ka qenë një farë mënyre shumica e skuadrës time, mos them të gjithë, janë shqiptar. Nuk ka shqiptar në SBA, shqiptar në Kosovë, shqiptar në Shqipëri, është një mënyrë për mua për të kontribuar në komunitetin shqiptar dhe të hapur vende pune. Dhe janë gjithë subcontractors. Dhe kjo ka qenë një strategji që u kam ndjekur për mos të harxhor aq shumë lek për të punësuar full time dhe të pagosh benefitet, por të punësosh subcontractors, si startup që jemi për sipërmarrje. Prandaj nëse keni thënë experience, do të thotë edhe publiku nëse kanë eksperiencë në graphic design, video design, ne gjithmonë jemi duke kërkuar talent të ri, dhe prandaj nuk është e thënë që do të punosh në një zyrë në Shqipëri dhe po s'pati zyrë në atë qytetin e vogël që je ti, apo po nuk ka punë. Mund punohet ashtu në kohën e internetit. Jam pa numër ta mundësit. Është thjesht ideja që ju të mësoni, të hapni YouTube-in, Google, shumica e gjërave aty kam mësuar edhe unë, jo nga fakulteti. Kjo është një gjë që njerëzit nuk kuptojnë, mendojnë që është fakulteti ai që të mëson. Në fakt është eksperjenca dhe ti vetë. Nuk ka lidhje fare fakulteti. Sidomos në kohë të tilla ku çdo gjë është digitalizuar apo punojmë të gjithë nga shtëpia. Marsilda, të pyesim edhe në përfundim për New Hampshire si destinacion turistik, në rast se njeriu vendos të vinë në New Hampshire. Cilat janë gjërat që ti do i sugjeroje që të shihte patjetër, përveç maleve dhe male, me ç'kemi parë? Ose si thot mami, në mes të pyllit jemi. Në mes të pyllit. Këtu çdo gjë është me pemë. Janë një nga momentet që kemi shumë turist, përveç pranverës dhe verës, sepse ka shumë liçene, kemi dhe plazh, por ka shumë pyet, e di që valet e pyet, po janë si thua pyet që vetën në trail, në hiking që thonë kjo. Dhe ka shumë turizëm në atë aspekt, sepse ka mali dhe mund të vesh në majtë të malit, bësh hiking dhe ka ato ekskursionet. Por në Vjesht është një nga peizazhet më të bukura në New England, që është zona ku përfshi Massachusetts, New York, Connecticut, përveç faktin që gjitha gjethet bëjnë ngjyra, bëhen e verdhë, kuqe, portokalli dhe bën një peizazh aq i bukur, ke qejf të dalësh shëtitje, ke qejf të dalësh për jashtë, dhe aty marrim shumë turistë.
Dhe shumë turista vinë në New Hampshire dhe thjesht për blerë rroba ose për blerë gjëra sepse nuk ka taks shitje, taks blerje më pak. Dhe habiten vi njerëz nga Turqia këtu për blerë rroba, firmato, dhe më lirë. E thashën qysha, unë jam këtu dhe s'bledhe një rroba firmato. Por që është e vërtet ndodh, domethënë, si dhe shtetet përreth, gjithmonë mundojnë të vinë të psonisin dhe të bëjnë blerjet e tyre në New Hampshire, kurse një 6% që do harxhonin atë 6%. Ja, informacioni i vlefshëm ky. Për të vinë njeriu nga New Yorku, nga Bostoni, nga do vi për shembull tak një vrap deri në New Hampshire. Bën shopping, apo ne që vdesim për firma e Lëre. Marsilda, do të përshëndesim dhe do të urojmë shumë suksese në iniciativën tënde dhe në ndihmën që i ofron edhe kompanive dhe komunitetit shqiptar. Kënaqësi që ishim në këtë bisedë bashkë, gjithë të mirat dhe mirupafshim. Të përshëndesim e dashur. Faleminderit shumë, gjithë të mirat. Mirupafshim.